e ndëruar zonja kryetare, në vijim të edhe të diskutimit zhvilluar në seancën e, ose në pjesën e parë të kësaj mbledhje. Unë I qëndroj propozimit të bërë për të zhvilluar raundin e parë në datë 16 maj, ora 17:00, një seancë posaçme, sikurse e përcakton neni 86 dhe 87 kushtetutës dhe të nenet e rregullores kuvendit. Dhe besoj që kjo datë është një datë e përshtatshme dhe brenda atij afati që ka përcaktuar kushtetuta. Faleminderit.